mirë mbroma dhe mirë se takohemi në argument. Zgjedhjet lokale të 15 tetorit përfunduan me një rezultat i cili në kampin politik shqiptar nxori fitues Bashkimin Demokratik për Integrim me 10 komunat fituara, Aleancën për Shqiptarët me 3 komuna, ndërsa Lëvizjen Besa dhe Partinë Demokratike Shqiptare me nga një komunë të fituar. Në kampin politik Macedonas, Lidhja Social-Demokrate e Macedonisë është fituese në gjithsej 56 komuna plus qytetin e Shkupit si njësi e veçantë e vetë administrimit lokal, Karshi oponentit të tyre politik pra VMRO DPMNE, se cila humbi në këto zgjedhje, ndërkohë që fitoi vetëm 5 komuna. Për këtë rezultat, si dhe për atë se si votuan qytetarët, çfarë prodhuan në fakt këto zgjedhje? Sa ky rezultat numrash përfshi dhe zhvillimet e tjera politike, jo vetëm në blokun politik shqiptar tek aleanca me Besë, por edhe në VMRO DPMNE do të ndikojnë apo do të sillin ndryshime në zhvillimet e tjera të ndryshme politike, pra në ndryshimet në funksionimin e qeverisë më tej. Sonte në studio flasin Emin Azemi, opinionist, mirëmbrëma zoti Azemi, mirë se erdhët në argument, dhe Mersi Maksuti, profesor universitar, mirëmbrëma zoti Maksuti, mirë se erdhët. Profesora, ishin pritura këto rezultate? Po, tash t'jemi sinqert edhe për vetë ato kreator të politikës, edhe për vetë zoti Zaev, po më duket se nuk e priti rezultat kaq pozitiv. Po në ndërsa, blokun politikë shqiptar? Po, pikër ishim një tash, ndërsa në anën tjetër të shqiptarët, edhe besoj se opozita nuk e ka prita në një mënyrë këtë humbje, do themi tash, të shumë të komunave cilat i pretendonte ti marri, dhe kjo mbi gjitha po them se ka erë si rezultati reflektimit koalicionit qeveritar, dhe kjo edha efektin e vetë, dhe ne e duhet kemi gjithmonë parasysh se jemi në politik dhe të gjithë aktorët politik kur hynë në garë politike ose pjesëmarrës në jetën politike të një vendi duhet ta dinë se politika i shfrytëzon gjitha mjetet për të arritur qëllimin e vet dhe nuk të kërsen. Prandaj kjo ndodhi më së miri, tash u shpreh dhe reflektoj se si politika për të arritur qëllimet e veta ajo shfrytëzon gjitha mjetet, gjitha mënyrat dhe e bën atë që dëshiron të arrijë dhe kjo u reflektua dhe u dëshmon të zgjedhje. Edhe pikërisht ne me që jemi pas, do me thonë një ditë pas ciklit zgjedhor, pas rundit të dytë për rundin të ardhë të zgjedhjeve, do dishte mirë të shohim se shkaqet, pasojat, pse është ky rezultat dhe çka duhet bërë më tej, sepse në fund të fundit partitë politike sundojnë në shoqëri, në qeverisje, po ata sundojnë me ne qytetarët dhe ne kemi obligim të jemi në një mënyrë, do të thonë, aktiv, korrektus të politikës, vetë partive politike dhe... Atëherë a votuan drejt qytetarët? E ndjejmë si obligim që të kontribuojmë këtë drejtim. Shumë në tashë, unë për vete do të them se në këto zgjedhje edhe me qëllim, do të thonë, edhe dalja ime sonte këtu ka këtë target mbi të gjitha që të fokusohemi neve shqiptarëve në Maqedoni, na mungon ndërtimi një opozite të mirëfillëtën në gjithë vitet e demokracisë. Ne asnjëherë nuk kemi arritur shqiptarët, do të thonë, si element politik të ndërtojmë në opozitë. Unë këtu nuk do t'i fajsoj votusit, elektoratin shqiptar, po mbi të gjitha faj bara për gjetësia kryesore bi në radh të parë të subjektet tona politike. Dhe pikërisht do të them këtu te bloku opozitar, sepse po më duket se kemi disa lëvizje fenomene jo të natyrshme se siç duhet të ndodhin. Dhe pikërisht këtu është se ku duhet ta kërkojmë fajin për gjetësin. Ne nuk mund të fajsojmë 80.000 qytetarë ose 90.000 ose 100.000 sa që kanë votuar BDI, sepse qytetari nuk mund të fajsohet në shumicë. PD-ja ka fitu shumicën e elektoratit në këto zgjedhje dhe çka ndodhi me opozitën? Do të thonë, duhet të targeti të shtrohet përgjegjësia të hapet te opozita dhe kjo është defekti cili u pa në këto zgjedhje, që nuk arriti efektin e pritur dhe dëshiruar. Fundit, shqiptarët në këto zgjedhje në shumicë dërmuese kishin shpirt opozitar me votat e tyre, mirë po, falë dhe të thomë artikulimit jo të drejtë, jo politik, falë që të sonë të duat të diskutojmë këtë drejtim, partit politike opozitare nuk ka rritën të artikulojnë vullnetin e qytetarë dhe shqiptarë, gjë që ndodhën të bloku
të bloku Macedon. Por në asnjë mënyrë nuk dua të fajsojën qytetarët cilët kanë votuar BDI-n, sepse BDI-ja tashmë ka ndryshuar. Ne e kemi qenë korrektus të pushtetit dhe kritikën, do të them në një mënyrë, derisa ka qenë BDI-ja në qeverisje me VMRO-n dhe vazhdimisht, sidomos ne themi intelektualët që i themi vetes intelektual, do të thonë, gjithmonë jemi mundu të jemi korrektus të asaj forme qeverisjes të BDI-s me VMRO-n, mbi gjitha ka qenë target VMRO-ja, sepse ne kemi pas bërë me një sistem diktatorial këtu, tash u shem vaj sistem. U shem diktatura, po çka duhet bërë më të tjerë? Neve na duhet ndërtimi një opozite konstruktive të mirëfillt, sepse në fund fundit opozita në demokraci është vlerë e demokracisë. Demokracia është e domosdoshme. Prandaj duhet të shohim se si duhet vepruar. Do jemi debat edhe më të qetë. Të dëgjojmë dhe zotin. Sepse këtë kanë sonte targetën opozitën se si duhet funksionojë ajo. Zoti Azemi, ishin të pritura këto rezultate, a votuan drejt qytetarët? Po, analizat kur bën politik, normal që ka një piksynim pritjet dhe ajo që realizohet. Asnjë parti politike në Maqedoni, pa përjashtim, nuk ka pritë se do të ketë një bilans, një epilog të tillë, sepse unë do të veqoja tre momente shumë kruciale, shumë do me thanë se që lidheshin me këtë proces zgjedhor. E para, ndonë se të proklamuara si zgjedhje lokale, këto ishin më shumë se zgjedhje lokale, për arsye se konfirmuan një kurs të ri politik i cili nuk arriti të legjitimohet bindshëm në zgjedhjet parlamentare. Kjo është pra ajo që do duhej të nënvizohet. Pra rënja kaq drastike Nikola Gruevskit e para dhe ngritja e një partije tjetër Macedone e kryesuar nga Zoran Zaev. Nga një fitore absolute para prakisht, po, tani kemi sërish një fitore absolute. Thëmë, kemi, jo duhet të bëj atë linjën logike të prezidentëve parlamentare të një prapse këto zgjedhje janë transishme. Pra rënja e Nikola Gruevskit do duhet të shënohet dhe të memorohet sigurisht nga kronistët. E dyta është një bashkëpunim i kombinuar i gjeografisë elektorale në Maqedoni, Parti Maqedone, Parti Shqiptare, që e dha një rezultat domethënës që përmbysi madje edhe ato pritjet e opozitës për cilët ne sigurisht do të bisedojmë tani, dhe momenti tretë është rezultatet e dobta të opozitës, sidomos opozitës shqiptare. Pra rënja e Gruevskit, bashkëpunimi i kombinuar shqiptar-maqedonas që efektuoi një fitore, do të thoshim, mjaft lakmueshme edhe LSDM-s edhe BDI-s, dhe rënja apo mos arritja të ngritet në parametrat e dëshiruara të pritshëm të një aleance që u formua, domethënë, në balotazh në mes aleancës për shqiptarë dhe BES-s. Pra këto tre momente mendoj se janë shumë domethënëse që do duhet të zbërthejnë një nga një. Po, patjetër. Atëherë zoti Maksuti, a është fitore e merituar kjo, sepse me njëherë pas përfundimit të zgjedhjeve dhe publikimit të rezultateve nga Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve, respektivisht paraprakisht liderët e partive shqiptare opozitare, zoti Kasami dhe gjithashtu edhe zoti Gruevski nga VMRO-ja, kërkuan zgjedhjet parakohshme parlamentare. Në ndërkohë që edhe Alianca për Shqiptarët, si pjesë participuese në qeveri, kërkoj zgjedhjet të parakohshme parlamentare. Madje, zoti Sela tha që në këto zgjedhje ka pasur rrushvet, shantazhe të votuesve, e cilësoi këtë proces zgjedhor si të parregullt me presion direkte nga policia e shtetit. Si do ta komentoni ju këtë situatë? Tash ne nuk mund të flasim për zgjedhjet merituara ose jo, është vullneti qytetarëve që shprehen do deklaruan në këto zgjedhje dhe pa më dyshje tashmë dihet ky fakt botërisht se koalicioni qeveritar dha efektin e vet, domethënë ato partnerët e koalicionit arritën qëllimin për cilën dhe në fund fundit
kjo nuk është e keqe për shoqërinë. Pse nuk është e keqe? Për arsye se sepse kryeministri madje më aftë kritika ka pas në drejtim të kryeministrit, domethënë pse atë mënyrë direkte ka shku ka ndihmuar partnerin e vet në teren, në kampin politik të elektoratit shqiptar. Por kjo është politika dhe kjo shfrytëzon, si thamë herë, të gjitha mjetet për të arritur. Dhe mbi të gjitha nuk e shoh të keqen në kuptimin politik, sepse ne nuk mund të kemi më zgjedhje çdo vjet, çdo 2 vjet të përsërisim atë praktikën e vjetër që bënte Gruevski këto çdo 2 vjet dhe qëllimin e vetëm e kishte zgjatjen e pushtetit të tij. Jo, Maqedoninë e presin sfidat më dha, e presin proceset cilat janë edhe ashtu të mbrapa mbetura dhe të kandalsuara që dash më herët të zhvillohen. Pra Maqedonia tash është bashkë edhe me faktorin ndërkombëtar, është e fokusuar në proceset cilat e presin atë, dhe të cilat i din të gjithë më se duhet të zgjidhi kontestet që i ka, të zgjidhi emrin me Greqinë, të hapi çështjen e bisedimeve, të antarësimit, të më thonë të hapjet sa ma shpejt e negociatave të Maqedonis me antarësim në Bashkimin Evropian, dhe besoj se shpejt mund të ndodhi edhe procesi antarësimit të Maqedonis në NATO. Ma gje, kras gjithë këtyre reforma, kras të gjithë këtyre sfidave që presin vendin, pa më dyshe se procesi i vazhdimit të avancimit të drejta shqiptarëve është pjesë e paketës dhe nuk mund të shifte të anashkallohet anashk edhe këtë qështje. Jo vetëm implementimi i plot i marrëveshësorit, por unë do të them se kjo është një frym multietnike, shëndosh, qeveritare, në këtë moment që mund të qojë edhe më te avancimin e të drejtave të shqiptarëve. Madje mund të hapim edhe çështje të cilat nuk kanë mund të hapim deri sot, sepse nuk ka pas frym politike për ta bërë këtë, jo se kanë ka mungu, domethënë ky vullneti politik. Domethënë kemi një moment të mirë politik në aspektin e përgjithshëm politik, që Maqedonia të hyjë binarëve të zgjidhjes së krizës përfundimtare dhe të hapjes së zgjidhjes së problemeve të stabilitetit politik të këtij vendi. Ne kemi problem të stabilizojmë institucionet, të them besimin të institucionet. Kemi çështje të cilat gjithmonë vazhdimisht i kemi thënë këtu në debatet tona se Maqedoninë e presin një sfidë, një sër sfidash probleme të cilat duhet shtruar, zgjidhur dhe mbi gjitha çështjet kanë prioritet. Të stabilizojmë vendin, kuptimin politik, stabilitet politik të institucioneve, kthimi i besimit në gjyqësi, në prokurori dhe në gjitha institucione të tjera, dhe tani vetëm kur kemi institucione demokratike mund të hapet edhe çështja e zgjidhjes së problemeve të tjera, e kam fjalën kuptimin raportet etnike. Dhe kjo është çështje e zgjidhjes në paket, domethënë në tërësi, krahas që duhet kërkon zgjidhje, zgjidhje brenda këtij mandati të qeverisës që i kemi. Zoti Azeni, zoti Maksuti tha që ka vullnet politik për të zgjidhur shumë çështje madje dhe për të hapur edhe shumë çështje të tjera që janë në dobi për shqiptarët në Maqedoni, sepse ka një vullnet, një pozitivitet në këtë qeveri. Por tani sa janë të nevojshme këto retorikat nacionaliste, të cilat i shohim tek Lëvizja Besa dhe tek Alianca për shqiptarët, sepse shqiptari duhet të votojë një parti shqiptare, ndërsa nuk duhet të jetë fitore e merituar aq më tepër BDI nëse ka votuar edhe një le të themi qytetar Maqedonas, sepse edhe lideri i Aleancës, por dhe vetë lideri i Besës thanë që fitues absolut në këtë zgjedhje janë Aleanca me Bes, kurse BDI-a është shkrirë në DEG shqiptare në LSDM. Tani, a kemi nevoj apo jo, sidomos kur bëhet fjalë për zgjedhje lokale, me këto retorika nacionaliste, çfarë fshihet realisht? A duhet të qëndrojnë këto të si teza të libera? Do të shofë me syrin e gazetarit, ashtu si që që mësu gjithmonë të shofë këto probleme, dhe unë shofë kove të fundit një kritikues të vënuar të Zoran Zaevit. Unë mendoj si Zoran Zaevit dhe duhet ka qëndash të kritikohat më herët. Atëherë kur Zoran Zaev... Mori votat shqiptare nëse... Jo, edhe më herët. Atëherë kur një pjesë e madhe e shqiptarve, e konsiderushme e shqiptarve, pa hezitim, donin që të bëhen pjesë e një platforme qytetare të Zoran Zaevit. Madje edhe Lëvizja Besa ishte për klasë e fortë. Edhe unë nuk po përmendi tash, po kur të flasë me siguri, flasë shumë sakë dhe e di njerëzit se për shka po flasë. Pra, dhe madje edhe në bombat e Zaevit,
kishte tendenca që të kërkohet një kaos shqiptare, gjë që u vërtetu se gjitha aferat, ato vetëm dolën në opinion, mirë po asë një nuk rezultoj në favor të ndonjë problematike shqiptare, si Mostra, si Sopoti ende nuk është kry, Kumanova tani, kështu me radhë, pra nëse dhe duhej të bëhët e betej politike anti-Zaev, dhe duhej të bëhët pak më herët. Dhe tani, kjo është një betej tjetër, unë mendoj, është një betej e humbër, për asyse, si që tha profesori, me drejt, tani kemi një bashkëpunim legal, legjitim, dhe ne askujtë së mundemi të andalojmë dikujt me bëhë koalicion, aqë me tepër kur janë dy parti në qeveri. Ne po e harrojmë faktin se edhe Alianca për Shqiptarë, Zotit Cela, edhe ajo është pjesë e qeverisë. Dhe tani... A u desh të bëhet edhe një marveshje edhe me Aliancën, por nuk u arrit, ku ishte problemi për mos të arritur që të jenë të tri subjektet të cilat janë në qeverit, ke një bashkëpunim edhe në nivel në bëjnë? Me siguri, unë mendoj se në moment fundit establishmenti i këti subjekti politik ka arnë për fundim që retorika anti-BDI do të arrinë që të ketë kuota besueshmëri në opinion publik. Unë mendoj që BDI-ja deshtëm ne, apo s'deshtëm është faktor politik. Ne mund të kritikojmë, por nuk mund të vëmë në këpikpytje veprimin e saj politik. Dhe me këtë gjumë, mendoj unë të diskreditimit, dhe me këtë gjuhë të pa argumentuar deri në fund, duke akuzu, mendoj se i bën dëm vetëm kauzës opozitare. Sepse BDI-ja, mos harrojmë, BDI-ja kishte një rënje. Dhe tani për një moment, sikur Feniksi, sikur Ngjallët, dhe duhet bën një analizë pak më e thellë, më e ftoftë, dhe gabimet të shifen gjithmonë në veprimin vetanak, opozitarë. Edhe është një pyetje kruciale, fundamentale. Çfarë veprimi opozitar kemi ne? Unë, fatkeqësisht, në veprimin dhe në diskursin opozitar në Maqedoni, me vite të tëra, shof një eklektizëm politik. Me një kam në pushtet, një kam në opozit. Me një sy andej, me një sy këndej. Ma e ndershme është me bo koalicione ashtu si që bëni BDI-ja, sepse me bo koalicione tinza me parti tjera Macedone, qëfar ne vetëm ishim indikacionet këshin, dhe kjo ka dhe kosën e vetë, më thonë, në qajrë, për shemëll, nuk është e vërtet se vetëm LSDM-ja pas ka votu për një kandidat shqiptar. Po, VMR-ja, po pjesa e VMR-os për kjo ka votu. Në momentet, në orët e fundit, VMR-ja me të madhe kanë zirë njërës për me votu një kandidat tjetër shqiptar. Edhe këtë du të themi, pëse mësë me thamë. Dhe këto kritikat e vënuara, mendoj për Zaevin, nuk kanë efekt. Ata, ajo është një koalicion të një që... Do shta kritikat si alibi për të fshehur humbje, sepse të dy liderët, dy partive aliancës dhe besis janë humbës, në qytetet ku garuan. Unë ka kohë që e kam thënë edhe në shkrimet mia, më thënë, Zaevi dhe LSDM-ja është e keqë vetëm kërë bënë koalicion me BDI, në po? E keqë është, ose VMR-ja. Po kërë bëjë unë me Zaevi, në atërë Zaevi është i mirë. Unë e vadje kam thënë edhe thëmë vazhdimisht, me siguri në teza tuja të bisedes dhe ta... Ne, njëherë për një gjithmonë, ma ditë, do duhet të lirohemi nga kalëpi LSDM VMRO. Deri kur ne LSDM VMRO. Ne ende nuk e kemi kryuat ADN-ën tonë politike shqiptare. Ende nuk e kemi kryuat një, si temi, një dekalog minimal të bashkëveprimit. Ashtu si që u kryu para zgjedhjeve parlamentare me atë deklaratën politike, cila u satanizuan nga gjitha anët. Ma djerë nga vetë shqiptare. Po. Fatë këtësishtë. Atere, Zoti Maksut, i keni dhe s'ka të shtoni për këtu? Pa, pikërisht edhe kjo është desha tama e tema bërë sonte, se analizojmë zjedhet pëse humbi opozita, dhe kjo është gjithmonë pas zjedheve të reanalizohet shkanqet e humbje sënë të zjedheve. Pa, më dyshe se koalicioni qeveritar duhet mbështetur tash, në gjitha kuptimet, sepse opcion më të mirë nuk kemi për momentin se kryeministri aktual. Edhe ka mbështetje ndërkombëtare, edhe gëzon një simpati të shqiptarët, po kretë këtë simpati do me thonë të kanalizohet në frymën më të mirë pozitive në raportet ndër etnike këto. Edhe qështja është
Do me thënë, ato që tha më herët, që i svidët cilat e presin Maqedoni. Por, në anën tjetër, është problem konsolidimi i opozitës tek ne, dhe kjo është ajo cilën dua ta diskutoj sonte gjithkohon. Po si mund të kemi një opozitë konsoliduar dhe fort? Ne shikoni, me këtë opozitë të cilën e kemi, ne nuk mund të ndryshojmë procesin asnjëherë. Çfarë duhet bërë? Demokracia thotë duhet të kemi opozitë të fuqishme. Kjo është ai korrektuesi i pushtetit dhe që paraqet alternativën më të mirë për qytetarët. Qytetarët kanë qenë të çoroditur, nuk kanë ditë se çfarë opsioni të votojnë. Ne me një popullat, me elektorat të jetë të vogël, minor në kuptimin 250.000 kemi garuar me 3-4 parti politike. Çdo 1 muaj, 2 muaj kemi hap parti politike, sikur kioska kemi hap këtu. Që me thonë qëfar, me qëfar qasje politike ne si identitet, si trup politik shqiptarë që jemi këtu. Profesor, a ishte hap i qëlluar koalicionimi i Aleancës së Besë në rrethin e dytë, apo duhet ajo të ndodhi pak më herët? Ajo pa më dyshe se është e qëlluar, po është proces i vonuar. Ajo është dash koalicionin të bëjë, jo në zgjedhjen, jo në rend në çarkun e parë zgjedhor, po madje në zgjedhjet parlamentare, para një viti në momentin kur... Po pse si pas jush ndodhi kjo ngjecje? Jo tash nga zgjedhje, bashkimi opozitar ka qenë domosdoshëm qysh në zgjedhjet e vjetorit, vitit kaluar, sepse me këtë qasjet politike të këtyne liderve tonë lokal, politik, asë njëherë nuk unë të arëzojnë pushtetin. Atër qarë, si të arëzojnë pushtetin? Gjithmonë BDI-ja, jo BDI-ja, kush dhe qoftë ai partinë pushtet, gjithmonë do të ketë primatin e supremacionit mbi partit, sepse elektorati shqiptar, po që se përqat, asnjëherë nuk mund të mblidhet forca dhe të rrëzojë pushtetin. A këtë synim ka demokracia? Kjo është për mirën e përgjithshme të gjithë elektoratit, për interesin publik më të gjerë. Këtë rol duhet ta ketë opozita, të rrëzojë pushtetin. Të marri, por në mënyrë konstruktive, me alternativa, me ide, me qasje, me program, me mënyrën më që jepë demokracia. Shumë demokracia nuk të tregon cilë është e vërteta politike, cilin qarë vendimi dhëtë marri. Demokracia të tregon rrugën si të vishte e vërteta politike. Nëse ke marrë vendimi nga bim, demokracia të do të mësosh nga pësimi. Edhe pikrisht kjo për unë të opozitës. Nëse në të zjedhe ato nuk arrin të mësojnë, pse pësuan, atëherë dhe të apërsërisin pësimin më të qenë. Dhe unë do të thëmë se, qëka du të ofrë një tesë këtu, një qëndrin timin personal? Opozita shqiptare pa tjetër e ka të imponuar të bashkohet për hirë të të një interesit publik. Cila opozit shqiptare, zotë një Maksuti, sepse një parti prej... Pikrisht edhe këtu është absurde që ndoste ne e. Parti politike që është partijende në qeverit. Cila opozit shqiptare? Pikrisht këtu është edhe absurde i opozitës tonë. Këndej thot që jam opozit, këndej është në pushtet, këndej nuk do në të alishoj pushtetin, këndej del në front opozitar me palën tjetër. Kjo është ajo që shqiptarët nuk kanë profilet qarta. Po pse ndodhë kjo, zoti Maksuti, pse ndodhë? Po pikrisht këtu është edhe ajo qëllimi jo në cilin dum t'japin kontributin të nëse partit, shqiptarët duhet të bëjnë opozit. Edhe që sot sa më parë, jo kur dhe vi momentin në praktizje dhe nesër dhe tjetë dhonë, edhe ne shqiptarët nuk kemi kapacitet forcë elektorale të durojmë ma shumë se dy parti. Ne nuk ka nevojë të shkojmë më tej. Ja ku e kemi blokun Maqedonë. A që gjitha partit politike janë grupuar rrët dy koalicioneve. Edhe që ka orientim të qarta, që ka opozita e morë pushtetin, i ka synimet e qarta dhe presin të bëj punën cilin e ka fitu besimin. Dhe ne nuk do të kjo. Unë desha të afrojtash që partit, Aleanca dhe Besa të shkrije në një subjekt politik. Ne nuk mund të dërujmë ma shumë subjekte politike këto. Të shkrije në një subjekt politik dhe këto cilët humbën zgjedhjet të bartin përgjegjësinë e tyre. E kam fjalët për liderët, të dy liderët të dy partive. Kjo çështje të hapet të organet e partive, të rikonsolidohen ato, të ristrukturohen dhe të dalin me fytyrë të reja politike, opozitare. Ato liderët politik të cilët janë aktualisht, duhet të adini shumë mirë se garuen në komuna dhe bartin përgjecije dhe nëse humbin, duhet të tamasin forcen e tyre elektorale. Nëse humbin, qka? Kam përgjeci. A i ka thamë vetës lider, nuk është punje se garan për një komun, po a i ka përgjecije në 50.000 votuzve cilët i ka pas veti. Qka ndonë që sa i bën gabime politike dhe mërën qafë një tërë elektorat? Pra nda ta duhet tjenë shumë të kujdeshme në mënyrën e veprimit të tyre hapave politike, sepse bashme atë keje edhe përgjecin, për dështimin që eventual që si që ndodhin të zjedhe. Pra ndaj, neve në takon
të themi si korektus që kemi qenë deri gjithë ndaj pushtetit me vëmëron, që shqyqyrë zotin ndryshoj a e diktatur, tash po ashtë e kemi obligim dhe me thonë që të kontribuojmë në forcimin opozitës për të mirën e gjithë shqiptarëve dhe të opinionit të gjërë. Dhe këtu e kam vërgjëcin ata, të dy liderët, të dëtapet të dy kampet politike, çështja unifikimit të partisë shkrirjes në një parti dhe përgjëcisë të tyre, dhe të zidhen organet të reja, njërë demokratike, njërë të sinqert, jo të marim partijin si forcë klanore, partijake, interesi një grupacioni, por partijin që të qëndruj për gjithmat. Partijin cilë dhe respektoj procedurat që jetë e hapur për gjithë qytetarët, jo të jetë e marginalizuar për shumicën e intelektualve të këti vendi. Dilema akoma e egziston. Prorjen parti, po, jo intelektual, vetëm forcë elektorale. Intelektualet kanë qenë marginalizuar. Shimë në kjo në vend të barti praktikat, të gjykuje praktikat e vjetrat të qeverisës të partive dhe rimësot, kjo bartë këqijet të mirat asesi. Shimë, do me thonë, duhet të shtrojt këqesh. Në këtë kontekst të problematike që po flasim, dhe duhet në të sharojmë edhe disa dilema, ma di edhe teorike që janë. Ka një lajthitje në veprimin opozitar shqiptar në Maqedoni, jo tani, por edhe maherët. Për arsye se kauzat opozitare nga njëherë gabimisht vendosen në terenet të gabuara, dhe në terenet huja, ma dje. Sepse, ne dhe duhet të dim qartë njëherë për gjithmonë se opozite kujt jemi ne. Pastaj, sepse ka një shkallëzim, një përshkallëzim të veprimit opozitarë. Nga njëherë, dikush është opozit e partijës shqiptare, për jo edhe e pushtetit. Dhe këtu është lajthit, jam duket ma e madhe që... Dhe në këtë rast, çfarë kemi? Dhe këtu mendoj se... Sepse, edhe këtë të asheroj, si mos, si populat, ne edhe këtë du të themi, ne kemi një mas bukur të madhe kritike që është opozitare, është e paknashën. Tash edhe rezultatet, e këto rezultate... Me opozitën e kemi fjallë. Po flasë tash për masën, po flasë për një mas e cila... E paknashër me opozitën, pa. Jo, e paknashën është me pushtetet, gjithmonë. E tash, kush e menaxhon këtë mas? A mundet ta menaxhon një parti e cila është kritike ndaj partisë Maqedone, ndërkaqë... Nuk është kritike ndaj partisë Maqedone, ndërka që është shumë opozitare ndaj partisë shqiptare dhe e kundër ta. Pra ka një mos profilizim të veprimit dhe të diskursit opozitar shqiptar. Kjo ka ndodhë dhe sikur po ndiqet dheri me tani. Kjo është e para. E dyta, edhe opozita nuk është homogene. Qa duhet të me këte? Bashkëpunime opozitare nuk mund të vendosen vetëm në prag të zgjedhjeve. Bashkëpunimi opozitar mbi të gjitha është bashkim idesh, jo bashkim për zgjedhje. Sepse ajo del shumë teknike pastaj. Përfundojnë zgjedhjet dhe kanë përfunduar zgjedhjet të hënën dhe dilën, apo? Ne të hënën kemi dëgju zëra për largimin e liderit, unë po vi, largoti, për paknesit brendshme, brenda njënit subjekt dhe subjekti tjetër. Pra shifet se këto parti kanë shku në zgjedhje vetëm për çështje teknike, vetëm për të plotësu disa, themi, ambicje shumë përkohshme dhe shumë lokaliste madje. Dhe shumë vjen keq që ne e patëm një politikan që quaj Zerdin Sela dhe quaj ende, dhe ai sikur e dogji kauzën e një lideri shqiptar duke kandidu duke i matë forcët në pushtet lokal. Dhe ne e patëm një rast të tijet me Rufi Osmanin. Dhe nuk ka nevoj shqiptarët të përsëritin të njëtin gabim. Zgjedhin Sela e ka venin me shkup me udhëheq frontin opozitare. Jo me shku me hum prej ati e prej këti dhe në fund me dal i paknaqën. Normal se të dirsh i paknaqën, sepse prej përpara jenë ditë matematikat. Si po del t'i kunder BDI, s'kunder LSDM, s'kunder një force ashtë madhe. Pas te jo kështuja. Pra, gabimi është i kalkulimit të gabushëm të luftave politike, të politikanëve tanë. Respekt për zë njerin, por ne do t'i themi të vërtetat.
Po. Atëre, do desha këtu të ndërlidhe me ato që akoma ekziston një dilemë me shumë pyetjet pa njohura. A ta bëjmë tani apo më vonë? Kjo ishte një prej dilemave mes dy bloqeve, mes dy partive politike shqiptare opozitare në fillim, për të bërë koalicionim. Do me thonë, ku është problemi, pse ato nuk u dakorduan që në fillim, dhe tani një koalicionim i vonuar, erdhi si përshpejtuar në mes të zgjedhjeve, pra më një herë mbas rrethit të parë. Shikoj, Merita, ne duhet jemi, do të thonë, të thirrim memorjes kujtesës. Nuk ka mund të ndonë ndryshe për arsye se ne e dim, para disa muajve, para disa javëve, kemi lezu shtypin, kemi lezu mediat, qëfar kritike, qëfar përplasje ka pas mes dy subjekteve që tani janë në pozit. Po qëfar ishte ajo, shkëndia që nëziti që këto dy parti politike në rejtin e dy të bashkohen? Shkëndia, unë mendimi im është se ata i ka bashkue bashkëpunimi LSDM BDI. Kjo është ajo. Po pse nuk u bashkua në rrethin e parë? Nuk janë bashkuar në rrethin e parë, për arsye se sigurisht ka pas ato forcat që kanë mendu se... Kush është ma i fort? Po, mirë po, në fund ka rezultu se ja, du të bashkëpunojmë. Mirë po, e them pra, bashkëpunim politik nuk ka vetëm përzirje. Bashkëpunim ka bashkëpunim idesh, dhe ato ide duhet të shkrinjë një platformë. Nuk mund të ndërmjërë për asy se... Sa mund të shkrihen ide plasaritja politika. Unë jam shumë skeptik, këtu nuk mund të presim asë njëherë një front përbashkët mes aliansës dhe besis. Ka dalimet mëlaja si nata me ditën. Asë njëherë ata nuk mund të bëhen bashkë. Për një veprim afat gjatë politikë. Po, për kështu, për trika, për sotë, për nesër, po, për jo për bashkëpunim afat gjatë. Sepse e dim mendësinë e njënës parti dhe mendësinë e tjetërës. E dim si është e formu me njëna, si është e formu me tjetra. Më thënë, ka dalime shumë mëlloja dhe është iluzore që të presim ne për i tyre. Sepse edhe brenda tyre ka zëra që janë kunder këti bashkëpunimi afat gjatë. Dhe pse mos ta themi edhe ne? Ato në shumicën, jo, gjithkohën kanë luftu më shumë njëra tjetër, nëse sa pushtetin, target është pushtetin, nuk është lufta me desë opozitës. Kush fitoi prej këti koalicionimi aliancë me besë, Matej, për... Të dyja janë humëse, Merita. Kemi humë ne si shqiptarë, unë e thash edhe më herë, ne kemi humë që nuk kemi të aftë të ndërtojmë opozitë. E përshëndesim koalicionin, sepse numrat i kanë dhe demokracia një këtë. Por njëtin kohë një duhet të ke pregadisim trup politikë i cili duhet tjetë në gjenje gjo moment të rëmbej poshtetin për të mirën e qytetarëve. Kjo ka mungu gjithmonë demokracinë e Maqedonisë. Shqiptarët opozitën gjithmonë e kanë manipuluar dhe e kanë instrumentalizuar. Edhe ja ku e kemi sot përdëshën qarë situatë. Edhe nesër, kjo vazhdojnë edhe njëta situatë dhe ditë edhe nesër. Ne do me thonë, ne jemi për ide, për të mirën e popullit. Në interesin e përdishëm, tani do të fitojmë të gjithë. Duke pa një interesat e ngushta, partijake, klanore, të gjithë humës jemi. Edhe ato vetë në fund do të qenë humësit më të mëdhej. Pra ndaj do të ndryshojmë qasjen. Do të thonë një shqiptarët do të mendojnë me i mentalitet të ri politikë. Ashtu si thonë regullat e demokracisë dhe aty kur ne mbrojmë interesin e përdishëm, publik, aty të gjithë kemi fituar. Për dëri sa ne nuk e ndryshojmë këtë qasje, koncept, e kemi problem. Nuk është problemi se pse kam votu Maqedonë, se sulme ka qenë jo, kam bështet Maqedonë, që këto jo, kush më patriot, kush më pa. Jo, këto kanë qenë zgjedhje lokale dhe komuna nuk është vetëm e një etnie, nuk është vetëm e shqiptarve. Komuna është e gjithë qytetarve që jetojnë atje. Prandaj edhe ato kanë të drejtë të japin votën e tyre për kandidatin cilin edhe demokracia, thotë shumica. Siç komuna nuk është shqiptare, vetëm e shqiptarve, ashtu edhe Maqedonia nuk është vetëm e maqedonasve. Edhe ne shqiptarët jemi pjesë e këtij shteti. Nesër na vjen zgjedhjet presidenciale, edhe ne pamendyshëm se duhet jemi faktor që të japim ndikimin tonë, peshën tonë në zgjedhjen e presidentit, atë shumë të kërkuar konsenzualën që asnjë nuk kemi arrit ta jetësojmë. Prandaj shihni gjërat duhet të shikuar në këtë prizëm, do të thonë. Sa mund të ketë këtu një bashkëpunim në kjo është edhe i kontribuon shtetit multietnik, demokracisë, të drejtave të qytetarëve. Demokracinë kështu dhe ta koncipuam e të barabartë për të gjithë qytetarët njësoj. A e shikoni ju një bashkëpunim mes aliancës dhe besës në të ardhmen, në zgjedhje parlamentare, qofshin kur do mbajnë ato? Mënyrën si kanë vepruar dhe nësot, ato
skeptikim, e ma djetë prej start, alianca është në qeverisje, tash nuk dim shqip që është fenomeni kemi. Këndej është në qeverisje, këndej luftën e bënë si parti opozitare. Edhe kjo është absurd i politikës shqiptare këto. Ne e dhëtë kemi vit të qartë të veprimit politikë se si dhëtë kontribuëm në shëqëri. On thash, ne koha e dëshpoj shumë shpetë se me shumë subjekte politike ne nuk mund të arrim, ma dje opozita, larkë është arriturit të pushtetit. Këtë qëllim ka opozita. Marri pushtetit, nuk ka që tërsini. Vetëm e përmjet pushtetit realizojnë drejtët e në aspiratat programare, komptare, demokratike, gjithë të cilët i kemi. Prandaj, opozita pa tjetër në leksioni maj mirësh që ajo dojtë të unifikohet, ato dojtë gjenë forcen, vullnetin, të mënjanojnë interesat e tyre, të ngushta, individuale, klanore, partijake, të shkojnë drejtë një frontit opozitar përbashkët. Rukë tjetër nuk ka, sepse vetëm kjo në qonë në arriqen e qëllimit cilin e kemi. Edhe tjetër rukë nuk kemi. Për ndryshe, ja, kështu si e pësuam edhe, do të pësuam në vazhdimësi. Si duhet më të idhve pranë alianca, zotë Jazemi? Duhet të qëndrojnë në qeveri? Sepse zotë Isela tha se qeveria e Zaevit dështoj si qeveri reformatore. Kurse është pjesë akoma e koalicionit qeverisës? Sigurisht që këtë përgjigjet me siguri u takon aty dhe të japim. Pa tjetër do t'i pyesim edhe ato kur t'i kemi mysafir, po... Kjerës opinioni juaj për këta, qërë me ndoni? Ne mund të shmehim vetëm efektet e deklaratave, qëfar kryojnë deklaratet e tyre, pra, ne të ne kemi një kryetar komune, i cili nuk dija ka dhe ndërheqe si minister i shëndetësisë ende. Tha që do t'i shëkom procedurat cilat janë për të dhe ndërheqe, nga... Pas rezultateve përfundimtare. Në aspektin procedurial, pra, okej, por në aspektin moral etik, është diçka që është nonsens, pra. Pikrisht këtu, ajo kauza opozitare për cilën mund po flasë, alianca për shqiptar, e cila edhe ashtu është tani e përgjysmua, se nuk është ajo alianca, sepse nuk e ka unitetin aty, ne duhet të registrojmë dhe këtë fakt, pra. Edhe aty ndodhë një thyri, një përqarje. Pra ne përqarëmi, ne thyjemi. Ja, unë për e bëjnë një digresion, vetëm të shkurt. Po t'ishte Gruevski në vend të Zaevit, dje e han, me këtë rezultat spektakular, që ka dhe të bënte? Me njëherë dhe të tërte zgjedhjet e parakoshme. Pse nuk e bënë Zaevit këte? Që të thret zgjedhjet parakoshme, për asy se i ka marë 50 e sa komuna, dhe kjo do në thot për këthy në mandatet deputet të shtarshëm, a i ka... Shumicën absolute në... Shumicën absolute dhe nuk i duhet asë një parti shqiptare, më dje. Mi po, a i pse e bënë këta, si pas informacioneve, si pas djenis time, a i e shef se ka një kaos shumë madhë në opozitën Macedonë. Është një parti që dita ditës nuk dijet si do të qelë me nxesi sabahi liderin e tyre dhe njerëzit për atyre dhe e shefaj se aty ka një panik, ka një dhe të thosha unë një traumë të madhe kolektive dhe e shef se me një partit të tjilë nuk mund të garohet tani për tani dhe i pret momentin kur të konsolidohet edhe i fronti opozitar. Pra, kemi të bëjmë me një politik që përmendimin tim në një racionale i shef gjerat, jo vetëm me triumfalizm, si që mi më mësuat të shofim të kaluarën, pra triumfalizmi që nuk nënkupton të suksesin me të nakë, por azësimin e kundështarit. Dhe tani, vim të kjo që ne po diskutojmë tani, ne këtë moment tani nuk po e analizojmë. Qëka dhe të ndodhë mas një vjetë, kur Zaevi do të thirë të zjedje, bashkë me zjedje presidenciale ndështa. Ku jemi ne si shqiptarë? A do të jemi ne si faktor politik që do të mundemi të përbalojmë atë uragan politik të Zaevit? Unë jam paka shumë skeptik, për asy se nëse shkojmë kështu, me këto lagje politike të formuara në për qytete, në për fshatra, me këto ambicje lideriste, provinciale, lokaliste, kjo i konvenon edhe Zaevit dhe Zaevave të tjerë. Pra, ne që tani dhe duhet i kthehemi asaj deklaratës politike që e kanë nëshkru partitë shqiptare në Shkup
dhe të sillen pak a shumë rreth asaj. Dhe mos i shikojnë tash kush si qysh tek, për arsye se unë mendoj prak po e përsëris, partitë dhe njerëzit i bashkojnë idetë, dhe aty ka plot ide. Ka ide dhe ne nuk kemi luksin e opozitarizmit të tepruar, siç e ka për shembull Maqedonasit, po edhe Shqipëria fundja, edhe në Kosovë. Këtu ka për vend për dy opsione politike shqiptare, jo më shumë. Nëse ne pretendojmë që të bëjmë opozitarizëm brenda shqiptar, gabojmë, dhe fundja këtu është lehtitja më e madhe. Ne kemi opozitarizëm më të theksuar brenda shqiptar, sepse opozitarizëm kundrejt Maqedonasve. Dhe nëse këtë e kalojmë, atëherë besoj që do të arrihet një konsolidim më i theksuar politikë shqiptarëve këtu. Po, a ka kapacitet thjesht që ose pjekuri politike, le të themi që të ndodhe kjo që e thoni ju, një opozitë të bashkuar më të fortë, dy parti politike shqiptare të cilët dogarojnë po jo tepër sepse përçahet vota në një farë mënyre, dhe a nënkupton kjo se mund të këto zgjedhje prodhuan edhe një paralajmërim për lëvizje të reja politike në skenën në Maqedoni? Para si që thash pjekuri po, por duhet të lirohen edhe nga egoja e tyre të pruar për subjektet dhe ndërshqipët partijake, sepse ka një ego shumë të theksuar për të penguar prurjet e reja në për parti politike. Ne e dim se tani për tani, qka ka në për parti politike? Ka shumë Moskuj dhe pak ka tron. Ka shumë aktivista, shumë aparatçika, shumë njerës cilët bajnë zhurmë, por shumë pak njerës cilët intelektual dhe që do t'jenë konkurent. Fundja edhe me këta fëqinjë tanë këtu që i kemi me Maqedonasit. Nesër ne hymë në Evropë dhe qëfar kuatë do të qëmë në Bruxelles, në NATO, në BE. Këta i qëmë, këta Moskujt, që nuk di në udhën me shku deri ati ku duhet me shku. Shqiptarët kanë kuadra, unë e kom të shkru disa herë, edhe mundem edhe me numër me tregu, sa doktora kanë, doktorat vërtet, jo ashtu të që shqibojmë të ashtu, kanë kuadra, kanë intelektual, kanë edhe jashtë në diaspor, vetëm duhet të egzistoj një vullnet, duhet të bëj një punë liderët tanë, të thotë, filani është me i zoti se une, filani është dinë gjumë ma shumë, dhe filani është majri se onë. Këto tri senë dhëtë mi ditë, mi bo. Nëse bohen këto, nuk ka këpër problemi. Pra, ende ne vujmë nga ajo unë të jemë. Dhe ti kam përreth njëzit e familjes, me i punësu, kusherit, akrabat, dhe nuk shkojmë për matutje. Ne kontaktin me popullin e kemi vetëm në zgjedhje. Si të përfundën zgjedhje, ne harrojmë si e ka emrin filani dhe si a ka halë, a s'ka halë ajtë. Pra, ka shumë probleme të përbashkëta dhe nuk ka luks për ndarje si kur tani që i kemi. Zoti Maksuti, le të këthemi pak zgjedhjeve. Zoti Taravari, flasë gjithmonë për aleancën për shqiptarët. Zoti Taravari, Ministri i Shëndetësisë deri tani e tutje kryetari komunës së Gostivarit. A mendoni ju se Zoti Cela i pengoi ajo fama që bëri Ministri i Shëndetësisë Taravari si Ministri i sukseshëm, a mendoni se i pengoj ajo fama dhe e nxori për të garuar në Gostivar me ato, duke aluduar se mund të aqon edhe kurban, po duke qeni sigurt në fitoren e ti në Struk. Aleanca si parti është fituse në tre komuna, në që nëse nuk ka pas komunë, derim tani nuk ka garuar në zgjedhje lokale, por leadershipi është humbës në këtë rast. Zjadin Sela humbi Strugën. Tashë, Merita, nuk duha të hy kalkulimeve të mbrenshme të atyre brenda partijake, si ci, po pa mdyshën se duha të përshëndes Zotin Taravari si kryetari zgjedhur, sepse mbi gjitha, jo vetëm që vjen nga fronti opozitar, por i përshëndes e gjithë kryetarët, se demokracia thot qa urush të fitusit gjithma dhe kjo është në akt moralën, do në thonë të këtë e bëri Zoti Bejta, po nuk e bëri. Pikrisht është gjesti shumë i këndshëm nga Zoti Bejta që ka ru kundërshtarin e vetë, por vetë Taravari është një figur mjaft me integritet, dhe kjo është një shembull se si duhet të debutojnë njerëzit figurat e reja në politikë, njerëzit që njeri me integritet, dhe me thonë që nuk i munguan asana morale, njerëzore, profesionale,
edhe njëri që ka kriju besim politik dhe jo rastësisht, domethënë unë mendoj se kalkulimi ka qenë që pikërisht duke ditë të atributet të këtij individi të Taravarit, ka qenë ajo mundësia që është garuar, jo të tjera kalkulimet që mund vinë, por të flasim të liderët, jo vetëm të Sela, por edhe të Kasami, ata janë lider të partisë politike, ato kanë bardhë përgjegjësi gjithë subjektit në nivel nacional. Ai do të mirë ta masi punën se a duhet të dalit të garuen në nivel lokal ose jo. Edhe të dy. Prandaj bartin tash përgjegjësi dhe çështja e parë që duhet ata duhet ta shtrojnë këtë çështje në parti. Aq më tepër spektri politik nuk ka kapacitet të dëruaj shumë parti politike opozitare. Patjetër e kem që ato të bashkohen. Të bashkohen dhe të jenë të hapura për prurjet e veja. Siç kjo vlen njësoj edhe për partinë në pushtet BDI. Edhe ajo duhet të jetë e hapur, edhe që duhet të ndodhin reforma. Nuk jenë të shkatrohet BDI-ja. Jo. Ne duhet kemi dy forca politike të fuqishme në Maqedoni, që njëra tjetrën të agarojnë dhe të luftojnë me ide për pushtet. Jo ne çfarë bëjmë ne, shkojmë deri në eliminim tot në zgjesim të një subjekti politik. Tash e shfutoi koalicioni partnerit, por ne asa çka do nuk e dim. Prandaj praktika përvojë të regon se partit tona si munges i vizionit të veprimit tyre politik shkojnë drejt asgjësimit. Kjo pa më ndyshet, mos ju ndodhe subjekteve qera. Unë janë për një BDI të fuqishme, edhe tash për momentin ajo është në pushtet dhe duhet të mbështetet kuptimin e stabilitetit politik të vendit, të mbështetet kryeministrit, të bëhen reformat, po njëjtin kohë janë për një forcim të opozitës. Dhe këto subjekte do të shkrien pa tjetër. Nuk kemi rrugë tjetër. Ti më njanojmë interesat e ngushta, jo të cilëmi se unë e kam bërë partinë ti, jo partinë është të gjithë qytetarëve, edhe të gjithë aty atë sa meritojnë të gjithë dhe jenë pjesë asaj partije, edhe partinë nuk e themelojmë sot dheri nesër, dheri sot jemë unë gjallë është partije të një të eliminojmë kretë, po do të jemë për gjithë generatat e arshme. Partia do në reforma, do në ka organe, ka zgjedhje, do humbi zgjedhje, do apish dorëheqje, ka rregullat të veprimit politik brenda partisë. Prandaj ne duhet të kthehemi njëherë për gjithmonë rregulla dhe parimet të demokracisë se si duhet të funksionojnë partitë tona politike dhe të stabilizojnë politikën në kuptimin më të gjerë. Zoti Maksuti përmendi dorëheqjet nga alianca, nuk duan as t'ia dinë madje për dorëheqjen e zotit Cela, duke thënë se alianca është fituese. Ndërsa nga Besa thonë që idealet janë përjetshme, por jo dhe liderët. Po, ashtu i dëgjum disa deklarata. Dhe normal që humbjet kanë kosto. Minimumi asaj që do të ndodhte në demokraci normale, pra është rishqytimi përgjegjësive individuale dhe grupore të njerëzve cilët. Dhe unë nuk mendoj që tani do duhej në mënyrë simetrike të shikohen gjërat. Është e vërtetë se zoti Cela humbi garën në strup, por kjo nuk do të thotë se ai në një mënyrë ka humbur një betejë, do të thosha unë. Nuk duhet të jem korrekt deri në fund. Unë vetëm të ndryj pak, nuk thash të japin dorëheqje, unë thash ta shtruajmë çështjen e përgjegjësisë dhe të shohim forcat e mbrëmjes se kush është njeriu më i mirë që mund të vazhdojë më të që. Por, bit gjitho është të bashkohet opozita. Kjo është së një mirë. Pra, nëse... Kape qështë e përgjëtsis, pa më dyshje. Nëse... Ta analizohet mirë, a ka nevoj të pëndërje që ja do vazhdojmë më të që. Êshtë hum një betej, mund vlerësime tjenë se do të vazhdojmë më të që. Nuk jem këmë dëmëdhën të hape qështja e përgjëtsis. Ne e shqiptarët mësojmë i tjapim logari dhe të ashtrojmë qështjen e përgjëtsis se a ja vlenë, qka do duhet të bëjmë më të që. Pra, këtu kemi... Atëra duhet të jepë ndërhesje. Do duhet të flasim, të specifikojmë gjërat. Pra jenë dy parti politike, pa ka shumë me specifikat e veta. Pra është lërë për dëshëja e Zjatin Selës dhe është Levizja Besa e Bilal Kasamit. Dhe të shofim edhe rëthonat dhe gjitha turbulencat, kontekstin e formimit dhe të veprimit dhe... Në shikim të parë, duket që kjo LRP dëshëja, Zjatin Selës është më e konsoliduar, ka një homogenitet të brendshëm, ka një elektorat të disiplinuar. Ndërka që Lëvizja Besa, po nisëmi gjithmonë nga deklarimet e tyre, shifet se ka një loj, një porozitet brenda, ka një farë loj plasaritje të brendshme,
ka disa ambicje lideriste të individve të ndryshëm të cilët e bëjnë atë parti të paqëndrueshme në kuptimin e veprimit politik. Dhe sigurisht që te Lëvizja Besa do të ketë lëvizje të tjera, jo është Lëvizja Besa, por edhe lëvizje të brendshme në kuptimin e gjetjes së atij fajtorit, themi, që ndodhi ky debakël. Dhe ata po mundohen që fajin kryesor t'ja hedhin Bilal Kasamit, që unë mendoj se është një faj i një grupi njerëzish, një shtabi. Përgjithësia e tij ndoshta është vetëm mënyrën se bëri ai fushat të mirë kundrejt Teut Arifit apo s'bëri, sikur bëri një fushat brillante Visarganiu në Çajir për shembull. Dhe këtu do të duhet të shikohet. Pra, shof më tepër siklet të Besa se sa të LRPDSH-ja e Selës. Dhe unë mendoj që si pasi u kundështoi Lëvizja Besa që humbi në numër votash në këto zgjedhje, ka shi zgjedhjeve parlamentare. A është ajo qasja gjithmon sulmi ndaj BDI-s, ndërsa nuk kishin ndo një program të cilin e shpalosëm të pak të edhe në për debatet të cilet i kishin, po më kara, gjithmon vinte në shprejhje më te për akuza edhe sulme ndaj Bashkimit Demokratik për Integrim. Mu si gazetar, a është kjo e dëmshme për një shoqëri demokratike? Më karat bisedoj me njerëz dhe më ka interesu pikrisht kjo ky evoluim i disponimit të elektoratit të popullatës, i cili ishte në një nivel bukur të lartë për Besën, dhe tani filloi dhe më ka interesu ku qëndrojnë arsyet, ku qëndrojnë fakte, dhe ata i detektojnë 3-4 punkte këto problematika. Dhe unë mendoj që gjeneza e ose burimi i rënjes, rënja e Besës duhet kërkuar burimin të 27 prilli. Të ngjarjet rreth konstituimit të parlamentit, gjithsesi ngjarjet të cilat ishin shumë me kosto shumë të lartë, pra ne dim se si ishin ato, dhe ato zigzaket e tyre, ato hymnet e tyre dhe largimet e tyre dhe mosvotimet e kryetarit të parlamentit, qeverisë e kështu me radhë, populli i thjeshtë, ne i themi populli i thjeshtë, nuk është populli i thjeshtë, e kanë lëndu atë edhe elektoratin e Besës, dhe mendoj se Besa ka pagu kostën e një papjekurie, një axhamillëku të vetë politik, që e të regoj prej atyre ngjarjeve, dhe ma tutje pasaj, sepse kishte një eklektizëm, dhe thosha, një veprim hibrid. Fillimisht nuk dihej, është, po, ishte njëherë kategorikisht kunder vëmëros, kunder lësëdëmës, mirë po në anën tjetër, ne shofim se kritikat ndaj lësëdëmës kanë qenë vetëm sa për sy e faqe. Por si kur t'i bojë një ofertë, dhe të toshim ne në vend të me siguria ta do t'ishin aty me, dhe më thonë, shofim se ofertë prej Zotit Zaef, Lëvizjes Besa? Për në përhyrën e qeveri? Kishte ofertë, po... Po, ajo kishte ofertë? Po, kishte ofertë, po duat të thëmë se ata e kishin sikletë si duket BDI-n. Pra, BDI-ja ishte ajo pengesa. Falë në sy, gjithmonë është BDI-ja për Lëvizjes Besa. Dhe unë nuk e kuptoj një parti serioze politike e cila nuk arrinë spaku ta detektojnë, ta planimetrinë vetë elektorale, fuqinë vetë të veprimit, dhe në basë të sej pas të edhe minë gjithë deklaratat, sepse deklaratat e fuqishme, a veprimi opozitari dopt. Dhe këtu ishte e diskrepanca e Lëvizjes Besa. Qëllimi ishte se ne e kishin këtu diktaturë, dhe problemi ishte si të rëzohet diktatura, problemi maj math i shteti. Dhe në këtë front, gabimi ishte se që dështë të i bashkohështë e Zaevit, jo vetëm BDI-ja, dhe gjithmonë ne e kemi pretenduat e në opinion, se qeveria për hirë stabilitetit politik, sepse numrat ishte problem, zotë i Zaefën, që të siguruaj qeveri stabile, e domosdoshme për shtetin.
Mundësi më të mirë kishte që partia Zaev, LSDM me të gjitha partitë shqiptare, parlamentare të kryojnë qeverinë. Dhe ky ka qenë synimi. Dhe ky ka qenë gabimi një tinko më i madh i Besës në rastin konkret. Cilat ishin hapat, që edhe jo rastisht tash pagun koston për atë. Nuk e votoj krye parlamentarin shqiptar. Unë vetë kam qenë debat me zotin Gjaferi edhe kemi qenë replikus në kuptimin pozitiv për të përmisu gjërat. Po në momentin kër u zgjodh zotin Telal, qatë ditë dola në Arsate dhe e mbrojta se është legjitim, sepse ne e mbrojmë institucionit që është shqiptar dhe për herë partë kryot një praktik e re. Pa marë parasysh a zotin Gjaferi, a zotin Mersim, a kush dhe qoftaj. Ne e dhëtë cënur, dhe me thonë, të mbrojmë parimet. Edhe ky ishte moment i parë gabimi. Tani gabimi tjetër ishte mos pjesëmarrjen qeveri. Zoti Zaev ishte i hapur për gjitha partitë dhe kjo është gabimi vetëm pse u tërhiq Besa nga partia, nga qeveria cilën e paguan koston. Kjo ishte gabimi fatal, unë do të them, sepse ti nuk mbështet një qeveri reformatore, një qeveri e përkrahur fuqishëm ndërkombëtar. Atëherë çfarë opsioni tjetër do të përkrahesh? Janë dilema cilat hapen, pa mëndyshje. Dhe është e vreqja tjetër, tash për të duja partitë, edhe për aleancën, edhe për Besën, gjatë gjithë kohës e negociata e performimin e qeverisë, edhe pse e kanë mbështet, zotin Zaev, kemi të sinqertë, në bëdhije ka qenë ajo që ka luajt me kartën e dyfisht, por asë që është me rëndësi, Besa dhe aleancë, sidomos, fundi gjithmonë zoti Maksuti zbukuron veprën, dhe fundi ishte koalicionim me LSDM. Nuk e kontributin, nuk u treguan aktive në procesin e bisedimeve dhe performimin e qeverisë. Përsëri BD-ja u mor primatin. Dhe këtu është ai përsëri dur si përfaqësuese si mbrojtës interesave të shqiptarëve në Kamen. Në rastin e negocimit të formimit të qeverisë, shumë politika nuk të kursen, ajo të djeg. Prandaj duhet të dishin, të dinin ato se çfarë hapash politik bëjnë. Mungesa pjesë politike do të thonë. Po ajo nuk e argumentuan në mënyrë bindshëm se janë artikuluës të drejtave të shqiptarëve në këtë vend. Edhe kjo është gabimi, defekti, si mungesë e jo pjekurisë të tyre politike. Nuk do të themo se nuk kam pasur atë në asnjë mënyrë, po kjo pa pjekuria politike cilat kostot tash e paguaj tën. Edhe tani, pse mos marrë pjesë Besa? Kjo ishte qeveri e të gjithë spektrit politike domosdoshme për të garantuar një stabilitet politik. Dhe këta janë ato gabimet që sot i paguana. Po pa më dyshe, pa dalin nga kjo opozita, neve sot që kemi kërkes e kohës, pa tjetër është unifikimi e opozitës, pa tjetër, çdo demokraci kërkon të ketë opozitë, sa më të fuqishme, opozita e fuqishme është korektuesi më i mirë dhe marrja e pushtetit në përmjet, po një përmjet opozite konstruktive, opozitet bashkuar, me pa interesat vetana, klanore, individuale, po me interesat përgjithshme të gjithë elektoratit, që cilin duhet e ka obligim të imbroj ato. Jo si deri sot që kemi vepru si kompani biznesi kam hape dhe këtë dhe të marim, këtë dhe të largohem. Ne e diri se pjesën matë madhe të inteligencës e kemi të përjashtuar, ja, ju nuk u japim mundësi të marim pjesë njërë aktive në politikë, jo se ata nuk duan, po se kanë dhe derën e mbyllët. Dhe kjo qështje cilat edhe e paguen edhe kostën. Prandaj, dhe të ashtrojnë këtë qështje. Do t'ja zemi zgjedhjet lokale përfunduan me këtë rezultat që është dhe tani, si do funksionoj qeveria? Ka rrezik për ndonjë largim të aleancës nga qeveria? Shtim të një partije të re? Si do të funksionoj parlamenti me që prej kësaj jave fillon edhe puna në parlament kishe një grupet punuse takime dhe me zotin Gjaferi në kuvend? Po, ky bilanc... Fillimisht me qeverin. Ky bilanc zgjedhor në zgjedhjet vendore lokale, unë mendoj se ka kriju një stabilitet të ri politik dhe institucional në Maqedoni, për arsye se nuk ka më, si të themi, pushtet qendror, pushtet lokal, kundështime. Kjo është shumë e rëndësishme. Ndoshta në demokracitë normale të Evropës, do të është normale që një parti në pushtetin lokal të jetë opozitare, mirë po në këto demokracitë tona të pa konsoliduar, përvoja ka të regu që pa tjetër, për shëndetin e institucioneve dhe dëveprimit institucional, pra, sepse jemi dëshmitar që
pushteti qendror shpeshherë e ka bojkotuar pushtetin lokal. Dhe kjo ka ndodhur. Dhe tani kso skena nuk do të kemi më. Kjo është e para. E dyta, bashkëpunimi nivel qendror me ato lokal do të ekzistojë. Do të ekzistojë dhe kjo është në favor të stabilitetit politik institucional të vendit, që është shumë e rëndësishme, sepse shumë investitorë që vijnë në Maqedoni, aty nuk ju intereson, po ju intereson gjithsesi. Po ju intereson sepse ata investojnë për zona lokale. Dhe është shumë e rëndësishme që mos ketë acarime politike, grindje politike mes shantazhime politike mes pushtetit qendror dhe lokal. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për një investor që vjen prej jashtë dhe investon këtu, po edhe investor tonë, pse jo. Kjo është e para. E dyta, sa i përket veprimit të koalicionit dhe qeverisë, unë mendoj se Zoran Zaevi tani për tani do duhet të ndjehet komod, sepse e ka shumicën e mjaftueshme, jo edhe ku me di çfarë, por e ka të mjaftueshme për t'i çu më tutje ato nisma që i ka pas, dhe më thonë, që i ka paralajmëru. Pra zgjedhjen e prokurorit tani, prokurorit publik, çështjen e gjuhëve, përdorimin e gjuhëve, vendosjen e disa ambasadorëve në disa vende të botës, sepse edhe ajo është çështje e hapur, dhe konsolidimin e disa institucioneve dhe agjencioneve të pavarura, që duhet të jenë të pavarura kryesisht. Dhe vim të problemet tani më konkrete, nga ajo që ne tani jemi mësuam sot e dje, nuk shofim dhe një disponim të Aliansës për Shqiptarë për dalin nga qeveria, dhe me thamë. Edhepse aty ka disa qëndrime të dyzuara. Po, për deri sa thuhet që dështoj qeveria reformatore e Zaevit atyre, si mund të nukuptohet kjo? Kemi dy deklarata, për shemëll, aty kemi një deklarat të Taravarit, më duke, dhe të shefit të tyre shtabit zhëdor, të cilët flasin për mundësinë e rizgjedhje pasuesit të ministrit të shëndetësisë nga Aleanca parti, dhe kjo nënkupton, ne e kuptojmë se ajo parti do të jetë ende në qeveri, ndërkaq kemi një deklaratë këtë tjetër të kryetarit Sela, i cili angazhohet për zgjedhjet e parakoshme dhe thotë do të jemi opozitë e fuqishme e BDI-s. Pra, edhe ne pra ka shumë jemi të hutuar për arsye se vetë ata janë disi eklektik në deklarata. Por si do që tjetë, mendoj se qeveria i ka të gjitha kapacitetet e veprimit institucional për ti quë reformat dhe gjitha këto nisma që i ka nisë Zaevit, me aksion politik për zimin e Gruevskit dhe vazhdimin e konsolidimit politik, gjysor, institucional, reforma e kështu me radhë. Po në parlament, zotë Jazemi, a mund të priten ripozicionime, le të themi, deputet nga VMRO të dalin një veç më dim që është larguar, është si kandidat, si deputeti pavarur, po a mund të ketë ndryshime në këtë drejtim, kush si do sillet në kuventa? Jo, rastisht e thash parës me ditë që zgjedhjet vendore nuk ishin më shumë se zgjedhje vendore, për arsye se ishte hapja e kutisë së Pandorës për shumë çështje. Pra, edhe këto zgjedhje. A u pastruan ca dilema apo u grumbulluan edhe shumë? Jo, unë mendoj se këto zgjedhje vendore tani për tani arritën të mas pari ta kthjellin popullatën maqedonase, ta themi kështu popullorçe, që ta na marrin dash njerëzit, sepse u kriju një bindje, një përshtypje tek njerëzit, edhe unë për hirë të vërtetës, kam mendu që Maqedonasit ende do t'jenë pasus të Gruevskit, ende do t'kenë të tilë që do t'thiren ato të bimet, tiranska platforma, që ranë nujkë, asë një zdoli, ishte blof. Pra, dhe kjo energji politike që u kriju tani me zgjedhjet lokale, unë mendoj që do shkarkohet në parlament. Në kuptimin e asaj që grupi parlamentar i VMRO dhe PMNS paka shumë do të dezintegrohet në mundësi të ose në dalje të deputetëve pavarur, ose në ndarjen e grupit, sepse nëse partia po shkon drejt
reformimit, ashtu siç po thon ata, kjo reflektohet automatikisht edhe në grupin parlamentar. Dhe kjo normal që i arrit, mendoj unë, peshën e vendimarrjes politike të qeverisë. Mendoj se kjo është logjika e tani për tanishme e politikës aktuale këtu. Lene që u harru platforma shqiptare në zgjedhjet lokale, po madje VMRO-ja tregoi një qasje tjetër, le themi pozitive, karshë shqiptarëve, se i kemi miq shqiptarët. U munduat ta imiton Zaevin, ja e nxori edhe një nën kryetare, s'ka ishte për qytetin e Shkupit, po ishte një bluff, një karikaturë, mendoj unë, asgjë më shumë. Zoti Maksuti, si e shikoni ju funksionimin e qeverisë? Është në këmbë të qelçta, apo jo, madje edhe punën në kuvent? Jo, në shoh përkundrazi, ne nuk shoh krizë se mund të ketë në qeveri, stabilitet politik pres, madje pajtojmë plotësisht me zotin e mirë, se tashmë është fryma e Zaevit që është në rritje si forcë politike, dhe në mbështetje si kryeministër, dhe besoj kjo shpejt do reflektuaj edhe në numrat, në numrat e deputetëve që mund mbështetje në njëhet i afruen, zotit Zaev, edhe nuk besoj se e ka këtë pengesë, do me thonë, se zoti Zaev besoj se është i fokusu të reformat që duhet, imediate i ka, dhe ka faktorin të Komisioni Evropian, cilat presin me padurim maqenia të hy procesit reformave, Plani 369. Plani 369, reformat gjithësi, gjithandej. Pra në kuptimin e këthimit besimit të institucionet, se qëtëtarët kanë humë besimin këta institucionet në drejtësi e gjithandej. A mendoni që Macedonia do ndërsohet në NATO këtë vitë? Pa qërë, besoj jam optimisë në NATO, do të hyshpet Macedonia, dhe këto janë sfidat cilat prekupohet qeveria aktuale, dhe besoj se do të ketë suksesën këtë drejtim. Edhe pastaj do hapen bisedimet për antarësim Maqedonisë, shpejt do ndodhe dhe kjo çështje, dhe Maqedonia besoj se ecë në drejtim të duhur. Shpresoj se kjo agendë dhe kjo vullnet politik do të qëndroj deri në fund. Mund të ekzistoj një klim pozitive në drejtim të një marveshje, le themi edhe me palën greke, ashtu si që ndodhi me palën bulgare, mes dy qeverive, për ta te kaluar kontestin me emrin. Unë besoj se do të gjenë një formë zile dhe i vim tone pozitive dhe nga pala tjetër, pa mdyshe se dhe këtu ekziston vullneti politike dhe fundi formulimi i emrit për mua është edhe çështje teknike në fund, me rëndësia Maqedonia të hynë në gjirin Evropës në aspektin eurostrukturat euroatlantike, po a e çështje formale juridike në fundit, besoj se kjo penges do të te kaluat dhe do nisi procesi antarësimit dhe të daljes së Maqedonisë nga kjo krizë e thellë politike, nga kjo prambatëri 10 vjeçare se kemi pas me regjimin e Greqisë. A besoni në reformat në drejtësi se do realizohen ashtu si që ishte premtuar? Do shkojnë pra pagrilave shumë funksionarë për të cilat të gjuam dhe bombat nga zotizaj. Pikrisht, kisha një dyshim, një skepsë, një frikë se qeverisë për ty reformat mirëfillta, sepse është ajo majoranca politike që të garanton forcën që të përtysh, sepse reformat që janë dhimbshme dhe ato mund të godasin disa edhe individ brenda partisë, se lecë është pushtet, pra ndaj duke marrë këtë mbështetje të fuqishme politike, pra qeveria dhe partia që është në pushtet, besoj se tash ka vullnetin dhe forcën më tejën për të hyrë më seriozisht dhe për të çuar reformat në mënyrë më serioze, sidomos në gjyqësi dhe prokurori dhe por edhe gjithandej. Reforma duhet të reflektojnë shumë më gjatë. Kam besim se tash zoti Zaev ka vullnet më të fuqishëm dhe një garant, një mbështetje më të sigurt politike për të, dhe jo rastësisht ky vullnet i fuqishëm i popullit Maqedon që ka votuar pro Zaevit, ja jep këtë garanc që të çojë reformat deri në fund dhe të dënojë krimin, korrupsionin dhe gjithë keqpërdorimet që janë bërë në këtë qytet. Kjo është ajo mesazhi që ka marrë dhe besimin e qytetarëve në radhë parë të elektoratit të vetë Maqedon. Zotë Jazemi, edhe një pytje këshu për fund, sepse jemi në fund të këti debati. Koncepti qytetar, i cili fitoj shumë simpati në zgjedhje parlamentare, votuan shumë shqiptar për këtë koncept për LSDM-n, tani, pa jetë gjatësi edhe për zgjedhje të arshme parlamentare, kur do qoftë që të mbahen ato, koalicionime mes partive shqiptare dhe Maqedonas, le themi BDI, LSDM, të shkojnë si koalicion bashkë,
në zgjedhjet parlamentare apo? E kjo një temë tani në fond e shtruar. Për këto sigurisht se do flasim edhe në debatet po, e tjera, po një opinion juaj për fond. Mira që shtrohet merit kjo temë, dhe është një prej temave më mbase më të rëndësishme që mbase që duhet të flitet me të këtë dhe unë mendoj që koncepti qytetar abuzohet para se gjithash me konceptin qytetar, sepse edhe ata që e thuan nuk e kanë qartë. E para e dyta, nëse shkojmë deri në fund me konceptin qytetar, atëherë do duhej të gjitha prerogativat e një shoqërie qytetare të zbatohen. E jo vetëm koncepti qytetar, po deshka të zbatohet atëherë kur i duhen një parti e Maqedonë e Shqiptarët, dhe jo e kundërta, ose pak më ndryshe. E kjo, dhe unë mendoj që ne si shëshëri, jo se nuk në duhet koncepti qytetarë, se shumë abuzohet, sepse ata që nuk qenë kanë për koncept qytetarë, qenë kanë për koncept nacionalistë. Jo. Unë mendoj që faktori politik shqiptar, pa dalim ai që unë pushtet, apo ai që unë opozit, do duhet të konsolidohet edhe më tepër, dhe si i tillë të ketë ofertën e vetë politike me çfarë do oponenti apo partneri politik Maqedonas. Sepse futja në këtë mënyrë, gjysmë klandestine, e segmenteve të shoqërisë shqiptare në përparti Maqedona, se mendoj se në instancë të fundit do t'i bënë dëm shumë interesave politike dhe kombëtare dhe qytetare të shqiptarve. Me këte, në asnjë mënyrë nuk duhet të këshuptohen, pra në Maqedoni, për deri sa do t'jetë Maqedonia dhe kështu është, shumë etnike, normal se do t'ketë bashkëpunim politik mixt, pra, shqiptarë Maqedonas. Mi po kjo tendenca për ta shkri vullnetin politik shqiptarë në një korpus politik Maqedonas, të themi kështu, tregon për dy pasoja, mendoj unë. Unë mendoj se Maqedonis i duhet me gjithate një shoqëri e cila i ka specifikat e veta, edhe gjusore, edhe kulturore, edhe fetare, edhe politike. Dhe nëse është kështu, atëherë këto specifikat duhet të përkthehen, duhet të reflektohen edhe në organizimin politik. Por fundja, ne të gjithë angazhohemi për koncept qytetar të shtetit, sepse nuk kemi mundësi ne si shqiptarë tani të angazhohemi për një koncept etnik, sepse nuk dihet, ne jetojmë bashkë me Maqedonasit, pra. Dhe po e them edhe po e mbylli që abuzohet shumë me konceptin qytetar dhe njerëzit e papërgatitur politikisht mund të psojnë, dhe kjo është një lloj bizantinizmi bile teoriket e politikës ose një asimilim politik që ne nuk do të donim ta kemi sikur që shka ndodhë për shembull në Malë Zizi. Ju e dini që atje pati shumë subjekte, shumë tani nuk ka veprim autonom politik shqiptarëve aty, dhe ne jemi një popullat bukur e konsiderueshme dhe nuk e kemi atë luks tani që të shkojmë në avantura të tilla politike. Zoti Maksut, çfarë mendoni ju për këtë? Tash koncepti qytetar dhe koncepti nacional i drejtimit të shtetit mbi bazat ne edhe me kushtetutë kemi si ishte fillimisht si koncept qytetar, tani preambulla dul problematike, buam ndërtim mbi bazat e përsëri dominoj nacionalja, edhe sot e kemi në preambull këtë madje të definume, por problemi është se, po, koncept qytetar, po, shoqëri multietnike, po, të barabartë. Edhe vetëm të barabartë, ne mund të ecim për para, dhe kjo që nuk ka se si të mendohet ndryshe. Po, qytetar, po, qytetarë të evropianizuar, do me thonë, me gjitha drejtët, me standarte demokratike, që egzojnë gjithë njësoj. Institucionet që janë të gjithë, si për neje, si për Maqedonit, që janë të drejtë, do me thonë, e barabartë, dhe përëndaj, ne duhet të shijojmë, këtë qytetë gjitha kuptimit e sa në njërë të barabartë,
dhe ky koncepti qytetari cili mund të pranohet. Po besoj se edhe pak maqenia i duhet edhe pak kohë të arrijë deri te koncepti qytetar. Besoj se është nisë në drejtim, kemi vërtet mendojmë si shoqëri multietnike dhe besoj se zoti Zaev nuk do e ketë përdorur këtë vullnet politik pozitiv këtë mbështetje që ka nga gjithë qytetarët të këtij shteti dhe do ta çojë deri në fund dhe vendosen një praktikë re që një respekt ndër qytetar, edhe pushteti, qytetarët dhe të gjithë të ngjitë të barabartë qytetarët njësoj. Si ato Maqedon, si ato atëherë këj koncept qytetar po është i pranueshëm. Shpresojmë të mos kemi ndasi etnike, shpresojmë edhe në reformat të cilat i ka paralajmëruar kjo qeveri. Unë ju falenderoj që të dyve që ishit mysafir në argument. Të nderuar shikues, juve ju falenderoj për vëmendjen me të cilën na ndoqët deri në takimin e radhës. Mirëmbëçi dhe natën e mirë.